Pi Epuf, Galia Slani, interpretón Artemis Prifti. Ti përhera në shtëpi, dhe përher puf e pi. Si një zog i zënë kurth, për pëllite në brot, mbush një got, e spras një got, dhe më flet për poezi. Përgëzohem more qas, nga një bot në tjetër shkas, rreth për ty me Zotin flas. Syri puthet, gota pihet, numri tyre s'mund të dihet, kurse zemrat dashurohen, gotat puthjet s'numrohen. Unë kam vjershën edhe pijen, po jetë ti që u jepshien. Pije ime, shia jote, unë i gjithë, hija jote.